Ka dalë këtë të martë para Gjykatës së Gjirokastrës shoferi i ambulancës që përplasi për vdekje 10 vjeçari në radhët kilometrike të Kakavijës. Admir Golemi, shoferi ambulancës, do të qëndrojë në burg deri në përfundim të hetimeve ndaj tij. Kjo është masa që ka dhënë Gjykata. Seanca është zhvilluar me dyert të mbyllura, ndërsa gazetari raport të vënë në Gjirokastër ka mësuar versionin që ka paraqitur në Gjykatë shoferi që kreu aksidentin. Para Gjykatës Golemi ka deklaruar se po nxitonte për të dërguar një të sëmurë në spital, kur rrugën ja ka prerë fëmija. Pra, shoferi pretendon se shkaki i aksidentit është ndërprerja e rrugës nga 10 vjeçari. Ndërsa ambulancën po e ngiste me 75 km në orë. Sipas avokatit të pandehurit Shleri Mrabaj, kjo shpejtësi është brenda normës së lejuar dhe shoferi ka zbatuar rregullat e transportit të veçantë. Ndërsa prokuroria Ermira Munelli parashiti faktet e mbledhura në vendin e ngjarjes nga grupi hetimor, ajo kërkoi masën e sigurisë arrest me burg për shoferin Admir Golemi për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor me pasoi vdekjen. Gjyqtarja Blerta Çibuku ka dhënë masën e kërkuar nga prokuroria arrest me burg pa afat. Aksidenti fatal ndodhi para ditën e 15 gushtit, ku me mira shqiptar prisnin në radhët kilometrike të Kakavijës. Mes tyre ishte edhe 10 vjeçari Samuel Ndoi, bashkë me familjarët e tij. Në rrethana ende të paqarta, ai u përplas nga ambulanca duke mbetur i vdekur në vend, ndërsa ama që pa gjithë ngjarjen, pësoi gjendje të fikti dhe u dërgua në spital. Hetimet e prokurorisë pritet të zbardhin të vërtetën e kësaj ngjarje tragjike.